Idemo si me što je da otpren za jedno smrta sitove čanta. Te maj se opme na ljone na istoris është institucione të rëndësishme të shtetit shqiptar. Hapim tekstin në faqen 28-29. Shteti shqiptar ka disa institucione të rëndësishme që kujdesin për mbarvajtjen e punëve të vendit. Këto institucione janë Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, Presidenca, Këshilli i Ministrave dhe Gjykata Kushtetuese. Le të flasim pak për secilën nga ato. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Kuvendi i Shqipërisë është institucioni ku hartohen dhe miratohen ligjet nga deputetët. Deputetët zgjidhen nga populli. Në foto është godina e Kuvendit të Shqipërisë. Në këtë foto është godina e presidencës së Republikës së Shqipërisë. Në presidencë punon presidenti. Ai zgjidhet nga ministrat. Presidenti aktual është Ilir Meta. Këshilli i Ministrave përbëhet nga kryeministri, zëvendës kryeministri dhe ministrat. Këshilli i Ministrave kujdeset për të zbatuar ligjet që vendosen nga Kuvendi. Në foto është ndërtesa e kryeministrisë. Gjykatat dhe gjykata kushtetuese. Kur shkelen të drejtat ose bëhen ndonjë padrejtësi, gjykatat vënë drejtësinë. Kur ka mosmarrveshje me institucione të tjera, është gjykata kushtetuese ajo që zgjidh mosmarrveshjet dhe vendos drejtësi. Detyrë shtëpie. Shkruaj në fletore cilat janë institucionet e rëndësishme të shtetit shqiptar. Punë të mbarë.